Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në kanalin Mëso Italisht Falas. Në mësimin e sotëm do të përqendrohemi së bashku për të mësuar si të themi ditët e javës në gjuhën italiane. Pa humbur kohë, fillojmë me mësimin e sotëm. Le të fillojmë pra me ditën e parë, ditën e hënë. Për ditën e hënë në gjuhën italiane mund të thoni lunedì. Lunedì. E martë, martedì. Martedì. E mërkurë, mercoledì. Mercoledì. E enjte, giovedì. Giovedì. E premte, venerdì. Venerdì. E shtunë, sabato. Sabato. Dhe e diel, domenica. Domenica. Tani do t'i përsërisim përsëri nga 2 herë, nga fillimi, pra nga dita e hënë deri në ditën e diel. Sigurohu që t'i përsëritesh pas meje çdo ditë. Fillojmë. E hënë, lunedì. Lunedì. E martë, martedì. Martedì. E mërkurë, mercoledì. Mercoledì. E enjte, giovedì. Giovedì. E premte, venerdì. Venerdì. E shtunë, sabato. Sabato. Dhe e diel, domenica. Domenica. Tani shohim me kujdes disa shembuj së bashku, duke filluar me mënyrën se si mund të pyesim çfarë dite është sot. Në gjuhën italiane mund të pyesësh che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Sot është e hënë. Oggi è lunedì. Oggi è lunedì. Oggi è lunedì. Nesër është e mërkurë. Domani è martedì. Domani è martedì. Domani è martedì. Dje ishte e diel. Ieri era domenica. Ieri era domenica. Ieri era domenica.
Shihemi të shtunën. Ci vediamo sabato. Ci vediamo sabato. Ci vediamo sabato. Punoj nga e hëna deri të premten. Lavoro dal lunedì a venerdì. Lavoro da lunedì a venerdì. Lavoro da lunedì a venerdì. Fundjava. Il fine settimana. Il fine settimana. Il fine settimana. Këtë fundjavë. Questo fine settimana. Questo fine settimana. Questo fine settimana. Javën tjetër. La prossima settimana. La prossima settimana. La prossima settimana. Çdo të hënë. Ogni lunedì. Ogni lunedì. Ogni lunedì. Këto pra miq ishin ditët e javës në gjuhën italiane. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i qartë dhe tani të mund t'i përdorësh ditët në kohën kur duhet të flisni italisht. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i qartë dhe të keni mësuar diçka të re. Faleminderit dhe shihemi së shpejti. Mirupafshim. Arrivederci.